Lidhur me ngjarjen e datës 21 janar të vitit 2011. A do të paraqiteni nesër në SPAK? Mund t'u informoj, mund t'u pohoj atë që kam thënë. I jam përgjigjur gjithë jetën time çdo thirrje të organeve të drejtësisë dhe do i përgjigjem. Do t'i përgjigjem, nuk ka koment. Nuk mund të ketë pyetje a do i përgjigjem. Por ka vetëm një kusht, që unë të marr thirrjen. Dhe ata që përdorin këtë për propagandë, për të mbuluar skandalin Rama-Balluku të tunelit të Llogarasë, apo për të mbuluar skandalin e madh të aeroportit të Vlorës e të tjerë, ata tregojnë se janë shërbëtorë mjeranë të një bande, e cila vjedh ditë e natë qytetarët shqiptarë.